Maqedonia nuk dëshiron dhe nuk do të mbyll kufirin për refugjatët, ndërsa do të vazhdoj me zgjidhje gjithë përfshirëse për krizën e refugjatëve, bën të ditur sot nga Ministria e Punëve të Jashtme të Maqedonisë. Nga ky dikaster thonë se që në tetor është kërkuar që në vendkalimin kufitar me Greqinë të sigurohet gjithçka që është e nevojshme për evidentimin e migrantëve. Që në tetor, Maqedonia mbylli atë çështje kur secili shtet duhej patjetër të prezantojë kapacitetet e tij. Atë kohë u konfirmua se shteti ka kapacitet të transitojë 2000 persona. Qëllimi i Maqedonisë, siç theksuan, është të pengohet hyrja ilegale dhe të sigurohet transiti i sigurt i migrantëve, si dhe gjithajo që nuk është siguruar nga ishujt grek. Siç informon MPJ, momentalisht fokusi mbetet tek refugjatët të cilët janë të rrezikuar, më saktë ata të cilët vijnë nga vendet e përfshira në konflikte. Nga ministria thonë se nuk mund të vendosen në pozitën njëjtë ata të cilët tentojnë të shpëtojnë nga lufta me ata të cilët këtë krizë e shohin si shans për të shkuar në njërin prej vendeve evropiane. Ekzistojnë edhe raste të tilla të cilat disa vite punojnë në Greqi dhe tani dëshirojnë nëpërmjet krizës së refugjatëve të shkojnë në Gjermani. Siç bëjnë të ditur nga MPJ, duke qarë se autoritetet kroate kanë marrë një huri të tilla, prandaj kanë kthyer prapa këta persona në Serbi, ndërsa autoritetet serbe si përgjigje të kësaj politike të autoriteteve kroate kanë ndërprerë t'i lëshojnë shtetasit e Afganistanit. Prej aty thonë se sipas vendimeve të Këshillit të BE-s, afganët kanë të drejtë të kërkojnë azil në vendet e Unionit, ndërsa po këtë të drejtë kanë edhe sirianët dhe irakianët. Tani për tani nuk ka ndryshime në regjimin për lëshimin e këtyre tri kombësive që llogaritet se vijnë nga vende të pasigurta. Nga MPJ thonë se për momentin dukshëm është zvogluar fluksi refugjatëve në kufirin jugor të Maqedonisë, por se kjo ka të bëjë me masat e ndërmarra për mbrojtjen e kufive të jashtëm dhe parandalimin e hyrjes ilegale, e jo për shkak të kushteve klimatike. Sipas tyre, momentalisht është përmirësuar komunikimi me autoritetet greke në krahasim me vitin e kaluar, kur pothuajse as që ekzistonte komunikim, ndërsa në anën maqedonase të kufirit masovikisht dhe në mënyrë të organizuar transportoheshin një numër i madh migrantë. MPJ e Maqedonisë bën me dije se nuk do të ndërtohen kampe në territorin e vendit. Sipas informacioneve, vendin nga fillimi i krizës së refugjatëve deri më tani ka shpenzuar mbi 10 milion euro, ndërsa paratë e premtuara, të cilat deri më tani 4 herë ishin paralajmëruar nga BE-ja, ende nuk kanë bërë rritur.